të shtunë në emisionin Familia Jonë. Në pjesën e parë me Dr. Izet Sadikun, do të flasim për pandemin COVID-19 në Kosovë dhe botë. A ka filluar vala e dytë? Si është gjendja e pacientëve? Ndoshta mund ndodhë që shumë qytetarë mund mendojnë që kanë influencë, edhe dalin për punë ata se e kam gripin dhe dalin punë, nuk ruhet ndoshta qatë shumë, po ai mund të jetë me COVID dhe mund të bartë tjetë. Në pjesën e dytë me Artur Kastratin do të ndalemi tek rëndësia e vitaminave në sezonën e viruseve. E veçanta e teknologjisë lipozomale është se substanca aktive është e mbrojtur apo e kapsuluar në lipozomën në formë të toptave. Për dallim prej formave konvencionale, qofshin ato tableta apo lëngje, të cilat domethënë në momentin që kalojnë lëng zbërthejn, për arsye se substanca aktive nuk është e mbrojtur. Në kuzhinë, bashkë me nutricionistën Vala Pupovci, do të flasim për çajrat dhe ushqimet bio për imunitet të mirë. Gjithçka mund të më ushtu ujit, përveç limonit, mund të më ushtu edhe mint, mund të më ushtu gjinxhar. E tek këndi e Ermirës, kemi të ftuar shkrimtarën e vogël Rita Ademaj. Takohemi të shtunën në ora 17 në Kanal 10. Familia Jonë përkrohet nga Mobileria Granite, Eureka Kids Kosovë, Shefer dhe Çaj 444.